Deri, prit. Mirë dita të nderuar teleshikues dhe mirë se keni ardhur në pasqyrën shqiptare. Sot do të lidhemi drejt për së drejti me disa televizione në Shqipëri të cilës do të na përshëndesin për këtë 10 vjetor. Lidhemi me Tiranën, përshëndetje Tirana. Përshëndetje gjithëve, ç'a boni një? Po ku je o yll? Po ku je o Antigoni se na ka marr malli për zërin tënd? Kanë ardhur qito të tjera tani që i kanë zëra cila raska, që jo zëri si të gjohet, po si të gjohet as pëqeretima, as i gjë. Ju përshëndesin gjithë e lirë, Allah, Allah, vjetorin edhe gëzuar. Dhe tashi do të lidhemi me, alo, që apë tire, pritre se jemi dhe rinjë nga Tirona, sire në hoqet neve tjerve nga Tirona, tashi, ne jemi nga Tirona, po nga që kena Ramrenburg, jemi në Gjermani, tashi. E majmen gjithë unë, edhe shokë, se unë flasë për nderin e shokëve të burgit, gjitha shokë. E majmen unë dhe gjithë ta shokërit e burgut, kër i lirë lena i ku në Kanada, e ne tjerët fillun të umar me malë bërë, a i fillu me umar me malë filmash. Ne shkretët e Ramren gjithë, a i u bo 10 vjetë për jashta. Ta dishim dhe ne, dishim a që zgjutë se i lirë. Përshnesim gjithë ka burgu 13 edhe sam shumë vite, ishala. I lirë të, të keqen të i të ka, dë gjo, të bëra një njëshin kërnacka, mos mi mori lirika se kaloj pesha. Do t'i kisha qua këshu që jaj nga vetë me tachko, në bërë tachko, barko tachko. Po të përshëndes të i të ka, 10 vjetë të 100 vjetë ka sa të duash. Dhe në të deri të ndërë. I lirë. Ilir vlaj, ilir djali, oho. Sa i bukur që je o të lumbë. Ta shi unë vetë nuk të njofë, po të njefë gjyshi imë. Lidhe bashkë me shokët shikon pas qirën shqiptare, se shef shokët veteran në Kanadave i puth nga ekranit të tërë, i duket si kur bën mua betër. Lëre që të ngritën të bën partizan mua tjetë e sheshi, është një partizan me emrin i lirë, mu të e bali me gjitha ato lule. Po, edhe një nga gomonët e quajtën pas qira shqiptare, i qon lajme të vlorë bari këshu të fres të afare. Të përshëndesim të puthim e mal edhe ne të tërë blonjatët, edhe si ore der bark nuk je blonjati, po do të boj me pashaport blonjate, mos e bëm e rrë. Alo, Ilirë, Ilirë që i më të gjonë. E lare, se është shumë vënd këtu janë në Greqia, po të përshëndet të shpresa, e mban mëntë dhe kati të vetë. Të përshëndesim dhe u them të tërve aty, djani vlerat pas qirës shqiptare, djani vlerat televizionit dhe punës që bëni i liri, se ne jo pas qirë shqiptare që s'kemi, po as pas qirë greke, as pas qirë banja, as një gjë, more vesh. Bile, na i ka ndruar emrat nga shpresa, na i ka mbërë Basilikia, more! Të puthi me malë të tërë neve dhe ika, se o zgjua e javi, ika me rupash. Kemi dhe një përshëndetës të fundit. Ja. Për se s'pam vjen teksi. Ta të rrasë qik se vjen nga largë. Po njerë nga Prishtina, more, Gjemi. Po në qik, sa të një teksi. Alo, Gjemi. Alo, Ilirë! Ku je bre, Ilirë? Po ku je bre, Shqipe? Po ku je bre... Qka me thonëm për ty që në gjyrat... Qka po bom shëzhurë, more, qyqë? Se është lidhje drejt për së drejt. Qyqë bre, po pse bre, s'po foli në i sen që ta fikim, që? Bravo! Bravo! Ta lërkim! Ku je prej lirë që në gjyrat ku që zi, jo veç tokës, po dhe qëllit ja ke pru prej lirë në këtu në kanal. E them këtë fjallë kështë madhe se për Independence Day të Prishtinës të Kosovës, për pavarësinë e Kosovës, a i e dha vajti ke sheshi atje ku mblodhën tanë edhe e ka dha në televizor dhe mu është duk vetja si kur kom qenë kanadë. Thank you.
Përshëndetje Ilir Vllau, përshëndetje edhe mirë se të bujtësh Kosovë, bre. Hajt, bre, se kina ardhë. Ju përshëndesim qithë, bre, nga Prishtina, Lord. Ka qishte përshëndes Ilir Lenën, Zotin Ilir Lenën, ose Gjagjë Ilir Lenën, si këmë që? Edhe të nderuarën zonjën Antigoni, që mundova të imitoja, po shumë e talentuar, zërë shumë i bukur. Falenderoj gjithë.